Në gjykatën e Vlorës do të bëjë seansa për 8 punësit e policisë së Himarës, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre. Shkak për shtyrjen e seancës mësohet se është për mungesa avokatëve të pandehurve. Për i dhoj gjyqi është shtyrë për në datën 17 janar 2024. Gjyshi i Jonadës, i cili ishte i pranishëm në gjykatën e Vlorës, Ismet Avdia, tha për mediat se ka frikë se shtyrjet e vazhdueshme të seancave gjyqësore për vdekjen e mbesës së tij janë në skenar për të zbutur dënimin ndaj atyre që vranë Jonadën. Gjyshi Jonadës tha ndër të tjera se ndarja e dosjes si arjantase të gjykohet veçmas nga 8 punësit e policisë të Himarës, krijuan hapësira për gjykim të shkurtuar në mënyrë që çështja të mbyllet me një dënim simbolik prej 2 vitesh. Jonada Avdia, lindur dhe rritur në Britaninë e Madhe, ishte kthyer me familje në Shqipëri për pushime ku dhe humbi jetën tragjikisht. Ajo ishte duke u larë në plazhin e Potamit në Himar me babain e saj, ku skafi e përplasi duke lënë të vdekur në vend.